Policia e Durrësit ka arrestuar një 23 vjeçar, i cili ka kërcënuar për të vrarë bashkëpunëtorin e tij në vjedhje, ndërsa i sekuestrohet dhe një sasi lëndësh narkotike. Shërbimet e komisariatit të policisë Durrës në bashkëpunim me specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore Durrës kapën dhe arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet EA 23 vjeç dhe ndaluan shtetasin me inicialet KH 23 vjeç panues të lagjen 13 Durrës. Arrestimi shtetasit me inicialet EA u bë pasi ky shtetas në bashkëpunim me shtetasin me inicialet KH në datën 9 shkurt kanë vjellu në pikën e bllokimit motorin pa targa, në prosit të ti që i kanë bllokuar policia dhe e kishe fshehu në garazhin e shtetasit me inicialet KH. Shërbimet e policisë në datën 11 shkurt bën të mundur gjendjen e motorit dhe sekuestrimin e ti. Shtetasi me inicialet EA, pasi mësoi se motorin e sekuestroi policia, ka kërcënuar bashkëpunëtorin e ti, shtetasin me inicialet KH, se në rap se nuk do t'i jepte 350 euro, do t'a vriste. Nga veprimet jetimore të kryera, rezulton se shtetasi me inicialet KH ishte bashkëpunëtor në vjedhjen e motorit nga pika e bllokimit, fakt të cilin ai e ka mohuar kur u gjet dhe u sekuestrua motori. Gjatë kontrollit në banesën e shtetasit me inicialet EA, u gjet një dozë me lëndë narkotike heroin. Materialet i kraluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme, për veprat penale, shtrëngime anë të kanosjes ose dhunë për dhënjën e pasurisë, prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike dhe vjedhje e kryer në bashkëpunim.